Çfarë sistemi është kë në Kosovë? Policia e ka agendën e vetë të pavarën nga prokuroria. Drejtësia vendosë, për një vendimarje ende më e lartë se drejtësia, që është pushtetit qeveritar, e urdhëron policinë ndryshe. Dhe policia vepron si pas skenarit të drejt për drejt të dikujt në qeveri, që me lëvizjen vetëvendosje dëshiron të merret në përmjet institucioneve të represionit. Dardanin policia e dërgoj në Deçan dhe e tërë qështja përfundoj në mënyrë vërtet banale. I thanë se e kanë sillur për të paguar një gjob 25 euro në komunikacion. Qeveria Mustafa definitivisht e ka humbur arsyen. Modeli shtetit që po ndërton kjo qeveri mund të kualifikohet si shtet policor. Prej ardhjes në pushtet, kjo qeveri u mor me qytetarët kryesisht përmes policisë. Dhe kjo është simptom se preokupimi i vërtet i qeverisë nuk janë problemet e qytetarëve dhe zgjidhja e tyre, por shtypja e pakënaqësisë së tyre. Qeveria Isa Mustafës nuk po merret me shkaqet, ajo po merret me friksimin dhe me ndëshkimin e atyre që janë të pakënaqur. Kjo është me të vërtetë zhgënjyse, sepse varfëria, papunësia, mirçënia e dobët dhe korrupsioni në këtë vend nuk zgjidhen si probleme duke e arrestuar dhe duke e futur në burg opozitën.